Pedagogët e fakultetit të histori filologjisë vendosën të bojkotojnë mësimin deri në fund të kësaj jave, ndërsa më pas, bojkoti do të bëhet një ditë në javë. Vendimi u mor unanimisht në asamblenë e jashtëzakonshme të pedagogëve të këtij fakulteti. Sipas dekanit Sabri Laçi, protesta do të vijojë në mjediset e fakultetit, ku do të jenë të gjithë në institucion, por pa zhvilluar mësim. U vendos që kjo javë të shpallet javë proteste dhe në vijimësi në javët që vinë, protestat të vazhdojnë një ditë në javë, sipas një kalendari, javën e parë të hënën, të dytën, të martën e me radhë, dhe do të vijojë derisa të kemi gjetur përgjigje për problemet që kemi shtruar. Pra është një formë proteste pa limit. Dekani Laçi tha se pedagogët mbështesin protestën e studentëve derisa të ketë reagim nga qeveria për ndryshime thelbësore në ligjin e arsimit të lartë, por edhe respektim të autonomisë universitare. Lidhur me respektimin e lirive akademike, me respektimin e universitetit, me zgjidhjen e gjitha problemeve të tjera që ngërthen ligji i arsimit të lartë, që është në fuqi. Kemi vënë re që nuk ka një predispozicion të shprehur nga institucionet. Ligji i arsimit të lartë nuk është i shkruar në gur, që dhe thot edhe ai mund të ndryshojë. Laçi u përgjigje edhe për grupin e studentëve të cilët po protestojnë, teksa pohoi se një grup i caktuar kërkojnë mësim. Ndërsa për zvendësimin e orëve të humbura, ai tha se stafi akademik do t'i zvendësojë orët në fundjavë. E sa kam kuptuar unë, ata presin të reagojë konkretisht qeveria, pra që ata të ndjejnë efektin e zgjidhjes konkretisht, që do të thotë zgjidhen e gjitha problemeve që kanë parashtruar dhe zgjidhja duhet të jetë do të përjetohet. Unë nuk kam asnjë kërkesë nga studentët për të rifilluar mësimin, por ka studentë që dëshirojnë të bëjnë mësim. Në këtë asamble është shprehur qartë vullneti, vendosmëria madje, jo thjesht vullneti i gjithë stafit akademik për të përmbushur, për të angazhuar totalisht për të përmbushur programin mësimor në kohë rekord, duke sakrifikuar dhe nga ditët e pushimeve. Pse jo? Pra, me qëllim që studentët të marrin gjithë sasinë e njohurive që kanë parashikuar programet. Asambleja e trupës akademike e Fakultetit të Histori Filologjisë zgjodhi grupin e punës për menaxhimin e protestës. Zgjodhi grupin e punës për përfaqësimin në komisionet parlamentare nëse kërkohet një gjë e tillë, si dhe grupin e punës për ringjalljen e sindikatës, e cila nuk është aktivizuar qysh nga viti 2014. Pas tre ditësh grev, Asambleja Pedagogëve të Fakultetit të Shkencave Sociale ka vendosur që të njëjtën të rinis procesi mësimor. Asambleja Pedagogëve doli me një sër vendimesh, si nisja një peticionit të përbashkët, pedagog, student dhe qytetar, drejtuar qeverisë për shfuqizimin e ligjit të arsimit të lartë. Koordinimi veprimeve me pedagog të fakulteteve të tjera të Universitetit të Tiranës për të kundërshtuar këtë ligj dhe nevojën për një ligj të ri, si dhe për shkallëzim të hapave ligjor deri në referendum kombëtar. Asambleja vendosi vazhdimin e veprimeve drejt organizimit sindikalist të pedagogëve dhe personelit administrativ. Gjithashtu vendos për nisjen e një procesi të reformimit të brendshëm të fakultetit, me diskutime të formalizuara në asamble dhe takime periodike me studentët.